A më ja di që kem, që i ka përgatit? Në veç me boj gati, mama ka me ta qitë pitën ty. Po në mlare ti po më qet pita? Po, pite, Gzan, O, shpirti jem, si sa s'kum hongër pite, që ka marrë malli, o zemra jeme, i ka do muj që s'kum hongër pite. Po, vallaj, pse si... Ani me mish, o në mlare. Pse si e lypshë nënës tonë në Kosovë se jena konë? O në mlare, jo, u plakta, s'pja ka zanot me qitë kësi sene, o në mlare. Një me, ju Jo. atje kësa jena konë, oh, mua, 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 e po të bukën, o bu si buka nënës, nuk ka ma të mirë. E tash O në mlare, ty të pas ka dok, shpirti jem, se unë kur nuk foli ashtu, nuk bëja si sene. Unë gjithmonë bukë, o në mlare, s'është e mirë. O në mlare, din mirë me përgatit. Bile më jam i knaqun dhe i tranum, faleminderit për te që po ma qet pitën, shpirti jem. Nona jam u plak, ajo e shkreta s'po ja ka zanat tash ma shpirti jem. A tash ti veç që po ta qes pitën, i ka merë dhe të mirë ti mua, Po jo, mërë, po nuk është ashtu në mlare, unë ty, ta na je ty shpirti jem këtu masine, unë shyqyr që të kam në mlare. Le, nona është në Kosovë, nona, sa për nonën të isha dek bukën, s'kisha hongër bukën në mlare. Jo, valla, mashallah, ja ku beraza e. Po le, nona punë të veta. Nona, gruja po, gruja. Lumi, unë për gru. Hajdi koftë në mlare, faleminderit për te.